Ka prej njerëzve të cilët punojnë mirë po, largohen, distancohen nga vepra, sepse thot unë do të gaboj. Ne kret jemi kresa, dhe kret gabojmë. Mirë po mos bie se be friga nga gabimi jot që ti të largohesh nga përhapja e hajrit e mesis. O dhe zi njerëzit ka nevoj për neve. Këtë dune të kuptoni thjesht. Qarë. Njerëzit janë në devijim. Nuk kanë lidi me fejnë Allah të zëgjel. Dritin Allah nuk e shofin mesin. Në pyqja është gjenet i gjenemi. Edhe lumëturit në dy botën, këtë dunjë dhe në akiret. Po të kishte qenë lumëturia vetëm si këtë botë, u kry, mirë po jo. Me qëshën e fesë Allah ndërlidhen dy lumëturit, edhe në dunjë dhe në akiret. E tash prej teje më varët ti se sa njerëzve u aprezentonat. Sa njerëzve u amësonat. Sa i thirë njerëzit natë. Por asu se ti e ke një begati, Allah ta ka dhe një mirësi. Të ka lëzu, të ka vequ, prej 6 miliard, 7 miliard njerëzve, të ka bon musliman. Plus asaj të ka bon në rrugën e ehli sunetit. Begati mi begati. E ti e ke me vete një thesar madhështor. Prej te e njerëzit presin që ti mja umësuat, mja dosht mirën atyre. Sikur se ty ta ka dosht ndokushat mirë. Edhe ka bon luqe për ta, për ty. Do thot ndokusha është lut natën ka thonë o Zot uzoj filonin. Ose o Zot uzoj ndokon prej muslimanve. Allah të ka dhjo ty. E ka pon një mirësin zemrën tënde. E ka pon një të mirë zemrën tënde dhe Allah të ka dosht ka uzu. Për edhe jo që mbetet ashtu. Lutu, puno, me gjitha mundësit e tua, qëfar pengon, kur zho nuk pengon? Nuk pengon kur zho, fuqin e ke, mundësit i kije, gjitha i ke. Pse mos e përrap mirësin e fesa Allah të zuqet? Mirë pa është mbyqë do thotë që edhe ne kemi fillu do thotë që dominon bëne interesi, dominon do thonë bëne qëshet e dunjos, edhe mos të interesojnë qertë, mirë po kjo do të në kushton. Sepse ditën e kiametit kanë me nëngjit për fiti me në thonë pësna kemë zunë e fena laot, dhe poshtu në dunjon, sepse shumë gjëra lidhen me uzimin tanë, me përqëndrimin tanë fena laot asë u qenë. E ligjërat e dashme kemi me po, kur do të flasi për pengesat e uzimit dhe shumë gjëra tjera që ndëridhen me ta. Sepse nëse ti nuk thënë fjene Allah, nuk fërcosh, uzimi jëtë ka për mera. Gradualisht, me eomjen e imanit tanë, bije dhe uzimi jëtë. Kur bije uzimi i jëtë, atëherë do të thotë që ti nuk ke mundësi të dalosh mirën për të keqës. E si ka mundësi atëherë ti me atë ritmi dhe me ndarim nga keqë. Kur vetë nuk e di, dhe vetë ke dëshmë prajt. Këtu do të thotë ashtë problemi. Si do qoftë, do të thotë nuk duhet që të qetë gabimi, penges, përhapjes mirësis. Do të thotë, unë e frigojmë se po gaboj. Mirë, del një ditë gabon, të shumë e ba melon? Jo, ke gaboj e kemë su gabimi tënë. Duhet me dalë prapë, do të thotë, edhe për me vazhdu, do të thotë me jetën tënde, si do qoftë. Te kthehemi pak historisë. Te kthehemi pak, do të thotë, pejgamberëve të Allahut azza wa jalla. Më të suksesshëm kanë qenë pejgamberët e Allahut. Pas tyre më të suksesshëm kush janë? Sahabët radhiyallahu anhum. Sahabët radhiyallahu anhum llogaritën do të thotë janë krijesat më të mira pas pejgamberëve të Allahut azza wa jalla. Krijesat më të suksesshme pas pejgamberëve të Allahut azza wa jalla. A kanë pas gabime? Kanë pas gabime. A kanë mbetur ata në gabimin e tyre? Jo. A kanë vazhduar me punë? Kanë vazhduar me punë. Mirë po tash, ne çka më bën? Ka dol kavron njëri Usamja radhiyallahu anhum. Edhe tash nëse kavron Usamja njëri, tash a është dosh Usame që të largohet, distancohet nga lufta, vetëm sepse ka vron njëri gabimisht, edhe pse ka mendu se e ka mirë. Për një prej rasteve, Usame radhiyallahu anhu, pejgamberi Allahut, si që dini se njëri prej ditëve kritikon ashpër, zemrohet tepër me Usame, sepse Usame radhiyallahu anhu e bën një vepër e cila nuk ka dosh që të bëjt. Mësim për neve, sepse ka qenë luft, edhe në mesin e luftës Usame është i del për para një njëri, dhe kur i del, duke e ditë se Usame ka për me mbyt a njëri është prej shadetit. Dhe i thot e shëdhen la ila ila Allah, o shëdhen Muhammed Rasulullah. Usame shaban e mbyt atë njëri, e vret. Edhe shkon lajmi tek pejgamberi Allah, dhe e thret. I thot ke vron njëri i cili ka thon la ila ila Allah. Njëri i cili ka shprej shadetin, i ka thon ja Rasulullah, ka thon po aje shpreju për shak frikës që mos ta vroj. I ka thon po ku e ditë ja qele zemën, aja që le gjokshin me morë me po, se shfar një jeti ka posa imë brenda zemrës vetë. Ti nuk e di. Për deri sa aja shprej me gjuhën e ti, ti nuk kuzon me vlerësu si pas një jetet e ti. Sepse ne nuk e kemi adret. Ne nuk i dimi një jetet e njëzve. Ne gjykojmë bas pomjës e jashme. Nëse aja shprej shadetin është musliman. Deri sa e shprej shadetin, ti dush mundal. E Usamja e vrajt e mbytjat. Dhe Usamja kure po për nga mirë një adonë, qatë shumë mund zimru, ta kisha shpresu, ta që sot ta kisha pas pranu islamin. Për shak,
irritimit mal pejgamberit Allah që e kishin ndaj tij. Mirë po kjo ishte penges që Usamja të largohet, distancohet nga lufta, jo asesi. Për kundra zi Usamja ma djeceko do thot, se pasaj do thot Usamja pas dekis pejgamberit Allah të azugjel, do thot Usamja do thot i mirti dhe udhesht i ushtri. E ka vazhdu jetën e ti, e ka vazhdu rrugën e ti, pa qëtër, sepse duhet nuk u që ta vazhdu atë rrugë. Gabimet mos jenë penges në davet, në përhapjen e mirësis, mos bën penges e jo që atë që ti të largosh, distancosh nga përhapje të mirës, edhe nga e lërgimi e keqja. Pra daj ne mos tojmi se tek ne shumë harome, po, mos pritni sa to kanë për mu largu për një natë, jo, se nuk vjen, pejgamberi nuk vjen, ti du shi punu. Nëse ti nuk i largon, kush ka për mu largu, atë? Pa qëtër ti. Nëse ti nuk i largon, ka mundësin dëshkimit bije, dhe kur vijë ndëshkimi atëherë përfshihet mbi gjithë. Edhe ata që kanë thirr, po edhe ata që cilët nuk janë marrë me të. E prandaj, do thot mos të bije, do thot, mos bije se me ky mentalitet edhe të largon prej vepre. Po të kishte qenë ky mentalitet tek Usamja dhe tek sahabët e tjerë, atëherë do thot ata u dosh milion gjetë me luftë, me vepër, me punë, me thirrje, me këtë. Sepse ka pas rase do thot që gjithë kanë nga mu. Madje pejgamberi Allahu të zhjet kur i dërgoi një disa që të luftojnë, shkuan, luftuan në periudhën kur ndalohet, do thot në muajt e shenjtë. Dhe Allahu subhanahu wa taala zbriti ajete dhe tha: "Yes elune ka ani shahri al-haram qitalin fi." Thot pyesi ta për muajt e shenjtë dhe për luftën tha në të. Thot kul qitalu qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidul haram wa ikhraji ahli minhu akbar indallah. Ka thonë mirë po pengesa në rrugën Allahut dhe kufri në Allahun dhe po ështu pengesa njërzve që shkojnë në shtëpin e Allahut ta vizitojnë, to që janë matë mëla të kaldonë së qëtë. Mirë po kjo ishte penges që të ndale do të të lufta edhe që tojnë sa obëllë shtu jasësi. Pro mos dominon të ti kjo loj mentaliteti dhe kjo loj bindje se do të të që gabimi jotë nëse e ban një gabim duhë do të të që tërhiqesh prej të mirës edhe veprimi do të thot nga e mira dhe përhapjes së saj.